Pues son de guerra. Sor Valdemar Rubier tiene con su fin es un cónsul de reyes. Con su fin entre cónsul va a brindis. Y de ti, brinda el entre cónsul de alba. Preculmit a, mehat en el compás de sa, vaya, brinda en el hat. Gjithashtu edhe nga kulmi B me të njëjtën hapje i bëjmë një hak tjetër. Përprerjen e hakeve e bashkojmë me kulmin A dhe B dhe të bëjmë frekuencën e kërkuar. Pra kjo është një nga mënyrat e konstruktimit të frekuencës barabrimës. Kalojmë më të tjerë konstruktimin i gjashkëndës të të rrugët. Utilizzato in linea reattore, o se rete in medesi si parla di Sidas. Ne ha che si compasse, si sa resia, il ben già prima di avvio si reattore. A to prima di avvio si reattore, per fare un fulmine che già si reattore. Ky është një gjashkënsi rrezik. Kalojmë më të tjerë. Kushtimi i gjashkënsi të rrezik, pra e majë në një, pra një hapi në kompasi sa është rrezja, e bati i gjashkë të rrezik, në një rrezore, dhe i vizatojmë i gjashkënsi në rrezik. Konstruksimi i frekuencës të rregullt. Frekuencën e rregullt, do më thonë. Ky është frekuencën e rregullt. Kalojmë më të dhe. Konstruktimi të kënsi të rejtë, dhe ka të kënsi të rejtë, do më të në katërojtë. Bërë një të kënsës. Kënsë katërojtë, më të të kënsi të rejtë. I gjatë kënsi të rejtë, dhe të kënsi të rejtë. Konstruktimi të gjatë kënsës. Dhe pas një këtë që konstruktoj frekuencën e rregullt. Konstruktimi i frekuencës. I vjen simetrale në gjysmë rrezës, e rrezës, dhe në hakin e kompasit, i bëj një hak, segmenti në ndyrë në gjithë për e qëtë i bërinë në të skansin të rejtë. Këtë e batin 5 herë të kënë, i bashkojnë të pita, të të e të skansin të rejtë. Nëse duen të konstruksën në të skansin të rejtë, majnë simetrale dhe drive, dhe të prejë dhe simetrale me hakin dhe torë, për të aktuin pitat e një të skansin të rejtë, ose filmin të një të skansin të rejtë. Ta vërrejnë dhe atë e si të pita. Kjenë të skansin, simetralja, e gjenë segmentin, ose brinjën dhe krasit, dhe e bati dhe e kore. Kjo është dhe skansin i rrejnë kurt. Një dëtyra së tje, faqe 199 gjyqin, dëtyre 1 gjyve të tre. Dëtyre 1, 1 dëgjohë shënë një në asë.